Gjërat janë shumë thjeshta. Kur ju pyeta për opozitën, ndoshta pyetën do ta kisha bërë drejt për drejt, se ftesa ishte për gjithë qytetarët. Ju nuk kam përshtymin që nuk ishin protestë apo jo. Thotë më mirë. Jo, nuk kam qenë protestë. Pse? Nuk kishte kaos? Nuk kja vlende të shkoja atje? Apo nuk ju bind leadership i opozitës? Së pari, ju e dini që unë jam horri bulevardit, apo jo? Po. Dhe evitoj atë segment gjithmonë. Bulevardin evitoni gjithmonë? Evitoj gjithmonë. Evitoj. Pra do dojnë që protestat ishte diku tjetër, jo në bulevard. Tani unë po pres që me kalimin e kohës, po. Ata që e frekuentojnë bulevardin, ndoshta shumë vite mbrapa të bëndë dhe ato horre bulevardi, që të bëndë koshient se sa i rëndësishëm është demonstrimin bulevard. Do të meritosh të demonstrosh bulevard. Kjo është në kuptimin jo thjesht figurativ dhe simbolik, por shumë substancial. Të marrësh në dorë aksesin për bulevardin, do të thotë që kur ti çosh njerëzit atje, duhet ta bësh qeverinë që ti dridhën këmbët. Por historia nuk është thjesht në demonstrimin në bulevard dhe në artikulimin e 3-4 fjalimeve që janë inerci e fjalimeve në parlament.